Kjo është nxitur dhe unë kam dyshim se kjo është një agjent. Prandaj unë kam kërkuar hetim të FBI-t, meqense se s'ka mekanizëm tjetër vendosur që mund ta bëj, të tërë procesin e dialogut dhe dokumentacionit që është prodhuar për të parë a kemi të bëjmë me një agjent kësaj qeverie apo çfarë po ndodh, pra të hetohet tërë procesi dhe dokumentacioni për të parë se ku jemi, pse po ndodhin gjëra të tilla që po dëmtojnë identitetin kushtetues të Kosovës. Sepse u dash të prekët dinarin me rregullore, ne e dim që ka qenë parë ilegale me kamione, në pagu bandat, grupe terroriste. Pra këto janë vepra penale. Pse nuk i nale me gjuhën e ligjit? Pra pse nuk veprove me ligj, me forca? Për ta ndaluar sipas ligjit. Tani kur iniciuan procesin, dulën e ndaluan një kamionet aty me para.